Ju Roma, miq, zonja dhe zotri, në këtë premte datës 7 qershor, ora shënon 21, jam Xhaxhiun, do të qëndrojmë bashkë për rreth 1 orë 30 minuta në 3 ftuar që do t'i pres një pas një. Fillimisht do të ndalem atë kështu sikundër po ndalen të gjithë kolegët e mi në këto kohët e fundit në zhvillimet në oborin politik. Janë bërë rreth 10 ditë që ky obor politik i Partisë Demokratike nuk po gjen qetësi. Ajo çfarë po ndodh brenda godinës qendrore të kësaj partie po interpretohet lart e poshtë në varësi të interesave të ngushta, por dhe interesave të gjëra. Në një rast quhet debat, në një rast tjetër quhet shthurje, në një rast tjetër larje sapesh, nëse doni pse jo kartasisht apo komplot. Isha duke lexuar sot një shënim në Facebook të miku tim Kreshnik Çollaku, i cili shkruan se debati që po zhvillohet brenda Partisë Demokratike zhvillohet brenda, ndërsa shthurja ndodh jashtë. Dhe shthurja, sipas Çollakut, çon drejt rënimit, cila do qoftë pala fituese. Por çfarë po ndodh realisht prej disa ditësh në selin qendrore të Partisë Demokratike? A është ajo sot në kuotat më të ulta në politike, organizative, pse jo dhe morale? Pse zoti Basha, sipas kontrasve, është një përcaktim që e bëri javën e kaluar këtu në këtë studio, miku im Genspollo, pra, pse zoti Basha sipas kontrasve ka qëllim ta coptoj Partinë Demokratike? Nëse sot gjendja në këtë parti është e vajtueshme, a do t'jetë ajo më e vajtueshme, sikundër parashikon në profecitë e saj zonja Topalli? Kush po e mbështet Bashën? Ata që janë për bukën e gojës, sikundër thuhet lart e poshtë në PD, ose sikundër e thot pse jo zonja Topalli? Çfarë përfaqësojnë kontrasit? Figurat e pakënaqura, të zhgënjyera, ata që u ka ikur privilegjet, apo të themi dashnorët e vërtet Partisë Demokratike? Këto janë disa pyetje që unë do t'i shtroj sot me një njohës të mirë të kësaj force politike. Ka qenë drejtues, ka qenë kryetari kësaj partie në vitet e largët 95-97, me njërë mbasike së zotit në Selami, a i quhet Tritan Shehu. I themi mbrëma. Dr. Shehu, mbrëma, mirë se e bashkuar. Mbëra një hyrje time para të shfarë, sikundër e thash ndodhë në... Të mdrejtë me shumë epitete. Me jep një epitet, unë kam cituar të gjitha të që thuen sot në oborin tuaj politik. Të cilat realisht tregojnë që janë problemet, ekzistojnë problemet, dhe nuk ka si mos ekzistojnë probleme, mbas një rezultati jo të kënaqshëm, mbas një rezultati i cili na kalon përsëri në opozitë zgjedhor, në një moment të një procesi zgjedhor të brendshëm të Partisë Demokratike, padyshim unë problemet i konsideroj pjesë të kësaj periudhe politike. Disa herë mund të jenë më të egzageruara, disa herë mund të jenë më të mprejta se ç'duhet ishin, kjo është e vërtetë, por që këto probleme ekzistojnë dhe padyshim që duhen zgjidhur hap pas hapi, me qetësi, me kujdes, gjithmonë duke u prirur nga ideja e qëndruarit së bashku, nga ideja se këto probleme janë probleme të brendshme të familjes tonë, të cilat unë shpresoj dhe jam i bindur që do të kalojnë dhe nesër përsëri neve së bashku do të bëjmë luftën politike me të gjithë kolegët, pavarësisht nëse dikush do jetë në parlament, dikush do jetë në kryesi, dikush do jetë në këshilli kombëtar, dikush do jetë drejtori një departament, e të tjera me radhë, pra duke përbërshur një skuadër e cila është domosdoshme për luftën opozitare që na pret, me një qeverisje e cila unë mendoj dhe jam i bindur që do të përkeqësoj standardet e saj, që do të përkeqësoj arrogancën e saj, që do të përkeqësoj përbuzjen që tregon për qytetarin edhe për lidhjen me poshtë. Pra, në këtë situatë, padyshim, ne do na imponohet një luftë opozitare vërtet, e fuqishme, dhe ka nevojë për të gjithë që kjo luftë opozitare të jetë suksesshme. Zoti Shehu, ju jeni një shumë i mirë Partisë Demokratike, i asaj që quhet mekanizmit madh Partisë në qendër dhe në bazë. Ndaj do doja ju bëja disa pyetje konkrete dhe do t'ju lutesha të kishit edhe përgjigje të tilla. Pse juve keni cilësuar thirrjet për largimin e zotit Basha të ngjashme me plenumet e Partisë Punës së Shqipërisë? Pra, juve jeni mendimit, zoti Shehu, ta mbaroj, që të mos ketë zëra kundër? Jo, absolutisht jo. Së pari unë do të jem shumë i qartë në këto gjëra. Për mua unë respektoj mendimin e gjithë kujt. Po.
dikush mund të preferoj këtë, dikush mund të preferoj atë për kryetar. Unë jam absolutisht i hapur dhe i konsideroj të gjithë bashkëpunëtor, kolegë, dhe kam marrëdhënie normale, pune, me dikën kam dhe marrëdhënie edhe më miqësore, me të gjithë, absolutisht. Por, unë konsideroj realisht jo normale thirrjet përjashtuese. Kërkesat përjashtuese. Që ky nuk ka të drejtë të kandidojë, ky nuk ka drejtë nga çdo palë që mund të vinë të tilla element, apo ato deklarata të cilat me epitetet e tyre te kalojnë disa herë dhe normat etike. Unë në këtë prizëm mendoj dhe gjykoj që duhet të kemi të gjithë kujdesshëm, të gjithë racional, duhet të mbajmë qendrim parimor dhe duhet të kuptojmë gjashtisht se këtu është një gjë, është një familje e përbashkët, këtu është një ambient i përbashkët, ku ne shpresojmë që të kryhet tashmë një garë transparente, demokratike, e dy kandidatëve që janë, dhe pasandaj padyshim të mendojmë së bashku ato struktura që të krijojnë ekuilibrat e brendshëm, që ato mekanizma që të japin hapësirë gjithsesi kujt, pavarësisht është apo nuk është në parlament tash, është apo nuk është kryetar, është apo s'është diku tjetër, pra mekanizma ka shumë import politike për krijuar ekuilibrat e brendshëm të saj. Zoti Shehu, pse juve nuk ju duket demokratike kërkesa e kontrasve, le të cilësojmë kontras, për dorëheqjen e zotit Basha? Unë nuk bëj asnjë koment të tillë. Dorëheqja apo ngrirja nga funksionet, këto janë lidhen në dëshirën e atij që i bën. Pra nuk ka asnjë forcë imponuese për kërkën që duhet bësh këtë apo atë. Gjithsesi kush gjykon, në momentin e caktuar do marr këtë vendim apo atë vendim. Kaq. Dhe unë nuk bëj asnjë koment tjetër për të çështje më tepër. Pra unë respektoj vendimin që merr gjithsesi kush. Zoti Berisha në 2013 mori një vendim duke dhënë dorëheqjen në mënyrë të pakthyeshme më. Unë në 97 mori një vendim dhe dhashin dorëheqje të pakthyeshme më dhe pa u futur më në asnjë lloj gare. Zoti Basha gjykoi dhe mori një vendim të tillë që e mori një vendim të tillë që në mënyrë që mos interferojë në garën që do bëhet, por duke qenë pjesë e garës. Okej, unë respektoj të gjitha vendimet. Ju respektoni vendimet. Pastaj i takon, se këtu është një problem më shumë dhe shumë i rëndësishëm, jo problem, po një pikë shumë e rëndësishme, i takon të gjithë antarësisë së Partisë Demokratike që do të votojë për të zgjedhur kryetarin midis kandidatëve që janë paraqitur, duke bërë bilancin se si e gjykon njërin apo tjetrin, si e gjykon qëndrimin e njërit apo tjetrit, mirë apo keq. Dakor. Zoti Shehu, në optikën tuaj dhe në ndërgjegjen tuaj dua këtë përgjigje, a ka përgjegjësi zoti Basha për humbjen katastrofale të Partisë Demokratike? Shiko, ju bëni një pyetje që ja ka dhënë vetë përgjigjen zoti Basha. Unë biletë sot e dëgjova zotin Basha që thoshte që merrte përgjegjësitë e plota për humbjen e Partisë Demokratike në zgjedhjet e kaluara. Megjithëse nuk është vetëm ai përgjegjës, janë shumë edhe rrethana të tjera që lidhen dhe me elemente të tjerë jashtë Partisë Demokratike edhe brenda Partisë Demokratike. Por ai, duke qenë drejtues, mori përgjegjësinë kryesore dhe këtë ai nuk e ka mohuar dhe absolutisht unë jam me këtë mendim që gjithmonë kryetari ka përgjegjësinë kryesore. Pra, ky është një pyetje e zaruar jo nga unë, por nga vetë zoti Basha, si përgjigje. Okej. Çfarë përfaqësojnë ta kontrasit, figurat e pakënaqura, të zhgënjyera, ata që u kanë ikur privilegjet zoti Shehu apo ata që e dashurojnë vërtet? Shiko, unë nuk i shtroj gjërat në këtë mënyrë. Në çdo forcë politike ka mendime ndryshe, ka qëndrime ndryshe, ka interesa edhe të ndryshme brenda grupimeve, njerëzore apo të grupimeve, ka dhe momente emocionale, ka shumë gjëra, ka dhe vendime të gabuara që merren ndaj individëve të ndryshëm. Ka shumë gjëra që janë në një parti politike, por e rëndësishme është që të gjithë së bashku ne tash të dalim mbi këto element. Ne tash të lëm këto element dhe mbas mbarimit dhe përcaktimit të kësaj periudhe zgjedhore, hajde të punojmë së bashku për të ndërtuar strukturat, organizmat, mekanizmat e Partisë Demokratike, theksohet edhe përpara. Pse? Që të krijojmë ekuilibrat e brendshëm të gjithë së bashku, që të gjithë kemi hapësirat tona në këto mekanizma, të forcojmë demokracinë në Partinë Demokratike dhe të bëjmë që të bashkëjetojmë në këtë forcë politike. Unë mendoj se kjo është shumë e rëndësishme. Unë këtë moment e kam kaluar dhe vetë. Në 2013 dhe ti ke qenë këtu në studio, e ke pas lartë studio, një tash. Bile ke qenë me Ylli Rakipin se mbaj mend, që ke thënë, a ditë kur u shpa në listat, që isha në pozicion që nuk fitoja në listë, djeshte, që ke thënë që sot ishte përfundimi i jetës politike të Tritan Shehut. Nuk ishte ashtu. Realisht, unë jam prapë në jetën politike dhe kam qenë dhe 4 vjet në jetën politike. Pse?
Sepse, realisht, unë mora pjesë në të fushat, me gjithë se isha një pozicion të humbës, apo jo, dieshe punë. 4 vjetë tjera të tëra drejtova një departament shumë të rëndësishëm, isha antari i kryesisë, tashmë jam prap antari i parlamentit. Pra unë mendoj se jeta vazhdon dhe hapësirat për ne janë shumë të gjera nga sa mendojmë në ca momente të caktuara. Pra unë mendoj se të gjithë bashku do të gjejmë këto hapësira, do të fokusohemi te këto kuadrate, të cilat na bën të jetojmë në Partinë Demokratike, të përpiqemi për demokratike dhe të jemi përsëri së bashku në Partinë Demokratike. Sepse hapësira, një forcë të madhe si Partia Demokratike, kaq të madhe ka hapësira për të gjithë. Dakor, në Partinë Demokratike thuhet sot që ata që përmbështesin zotin Basha janë ata që janë për bukën e gojës dhe që nuk kanë lidhje me Partinë Demokratike. Kjo është thënia e zonjës Topalli. Unë nuk e di, unë nuk kam kërkuar të di kush e mbështet, kush nuk e mbështet zotin Basha, kush e mbështet, kush nuk e mbështet zotin Selami. Këto janë probleme personale që do shprehen me votë fshet, dhe kjo është demokracia. Unë kam respekt për të gjithë, si ata që mbështesin zotin Basha, si ata që mbështesin zotin Selami. Si ata që nuk mbështesin zotin Basha, si ata që nuk mbështesin zotin Selami. Si ata që nuk mbështesin të dy bashkë dhe janë pjesë prapë e PD-s. Unë të gjithë i respektoj dhe dua që të gjithë jemi së bashku, se të gjithë na bashkon diçka shumë e madhe se ajo që na ndan në këto momente të mbas humbjes që psuam, humbjes cila realisht unë do ta them qartësisht, nuk lidhet vetëm me punën e PD-s, po lidhet me shumë elemente të tjerë edhe jashtë PD-s. Jo se nuk lidhet me problemet e PD-s, lidhet edhe me shumë problemet e PD-s, po lidhet edhe me shumë probleme jashtë PD-s, që është shitblerja e votave. Këtë e thoni ju. Këtë e thoni ju, se unë nuk pash asnjë. Po do të të lë. Po më jep dy fakte konkrete, jo kështu, llafe pazari. Më lër të them edhe diçka tjetër. Jepi. Siç është shitblerja e votave. Më jep një shembull për shitblerja e votave, siç është terrorizimi i njerëzve për kanabisin e kultivuar dhe që tash i kanë stok diku të fshehur nga ata që e shtyn për ta kultivuar dhe i morën dhe haraçin bile. Dhe tash ata janë shkatruar ekonomikisht dhe i terrorizuan për votën, siç e përdorimi i thellë, absurd, barbar që u bë administratës, gjë të cilët i kanë raportin e OSBE-Odirit. Shitblerjen e votës e ke atje. Përdorimin e administratës e ke shkruar atje. Se nuk e ngritët juve këtë gjë? Ne kemi ngritur vazhdimisht. Gjatë ditës së zgjedhjeve nuk pas asnjë ankesë që të dilte nga Partia Demokratike. Unë atje ku kam qenë kam ngritur vazhdimisht këtë gjë. Por ama, ti mos prit që unë të shkoj të kap njeri, është politik. Unë jam politikan, unë nuk kam as polic, as detektiv, as hetus, as prokuror. Unë marr opinionet, unë gjykoj në bazë opinioneve, unë gjykoj në bazë lëvizje të mëdha që bëhen të parave që u bën ato ditë, unë gjykoj në bazë terrorit që kam fshatarë dhe vinë më thonë mua pse s'dalin, pse nuk vinë, dhe e përcjell. Pastaj takon organeve për të kace, të cilët shkojnë të hetojnë, të shkojnë të investigojnë, dhe pastaj thonë, është e drejtë apo nuk është e vërtetë apo s'është e vërtetë kjo? Në fakt e ka thënë dhe OSBE-Odiri në raportin e tij, ka ngritur probleme madhore, gjë që vën në dyshim sipas tyre, sipas neve është i sigurt, kredibilitetin e këtyre zgjedhjeve. Dakor, kjo është një ranë. Po pse 200.000? Kjo është një ranë kjo. Kjo është një ranë e madhe shumë. Kjo është shumë e madhe. Kjo tregon, kjo është kaq e madhe për gjithë, jo vetëm për ne, por edhe për socialistët, edhe për LSI-stët e për gjithë. Ne duhet të shkulim nga Shqipëria shitblerjen e votës. Ne duhet të shkulim nga Shqipëria për keq përdorimin e administratës. Terrorizimin e njerëzve kur i ke fajtorë dhe i ke futur tina të fajtë që i futën me kanabisin. Nëse nuk e bëjmë të gjë, nuk do kemi kur demokraci. Pra, krahas problemet tona në PD që ne duhet të shikojmë me shumë seriozitet do të analizojmë. Absolutisht. Do të nxjerrim konkluzionet dhe mësimet tona për problemet tona. Duhet që të gjithë së bashku me Komitetin Ndërkombëtar të shikojmë të problemet të mëdha që kërcënojnë realisht demokracinë e vendit. Pse ju abandonuan rreth 200.000 zgjedhës tuaj, zoti Shehu? Po nëse neve do kishim marrë 200.000 vota më shumë që fitu zgjedhjet. Po pse ju abandonuan? Unë mendoj që këto janë arsyet. Pra, janë arsyet që lidhen me problemet e PD-s. Unë jam shumë i sinqert, organizative, të ndërtimit fushatës, të energjisë në fushatë, të mesazheve. Megjithëse kjo fushata e PD ishte vetëm parti që ishte program të shkëlqyer, ekonomik, social, financiar, ndoshta su paraqit si duhet, po programi që i shkëlqyer që ishte bërë. Pjesa tjetër nuk kishte program. Zoti Rama vetëm tallej me njerëzit, vetëm vinte loj qytetarët. Pra, jemi realistë që ajre kanë funksionuar mekanizma të tjerë. Dhe një nga këto mekanizma të mëdha, shumë të mëdha, apo 3 mekanizma shumë të mëdha janë blerja e votës, terrorizimi nga kanabisi, keq përdorimi i administratës. Dakor. Sa ju ka dëmtuar marrëveshja 18 majit? Jo, unë nuk besoj që ka dëmtuar.
Marrëveshja 18 maj që marrëveshje detyrueshme, domethënë Partia Demokratike mori maksimumin e mundshëm nga ajo marrëveshje. U nduan 7 ministra. Dhe fakti që ne arritëm të marrim aq shumë nga ajo lëvizje së çadrit, cila u kthye në një simbol, nuk u kthye në një lëvizje të madhe mbar popullore, kjo është e vërtet, po u kthye në një simbol, tregon që kërkesat tona që të drejta dhe problemet tona qëndronin. Pra, që mos thoni sot pse i ngrini të problemin, që ngritën që para. Ne që para zgjedhje tham, blerja e votës, kanabisi, keqpërdorja e administratës, të treja problemet qëndronin, që aherë dhe so pranuan kushtet tona, gati të gjitha. Po në 3 javë gjysmë, nga 7 ministra teknik, të izoluar në zyrat e tyre, unë nuk mendoj se mund ndrojë Shqipëria, ato që u bën në 4 vjetë në Shqipëri. Pra, të u shpërit, të jemi realist o gjëra. Me këtë, unë absolutisht nuk dua të minimizoj apo të eliminoj përgjegjësitë që kemi KPD-ja nga kryetari i PD-s deri te të gjithë neve së bashku. Dakor. Zoti Shehu, ju e njihni mirë zotin Selami. A është sot ai një kandidat potencial? Një kandidat serioz, një kandidat kërcënues për bazën për zotin Basha, apo është thjesht copy-paste i zotit Maqulakro? Unë do të përgjigjem në përgjithësi sepse unë do të evitoj vlerësimet individuale për njëra për tjetrin, edhe për faktin se unë jam pjesë e komisionit që merret me organizimin e fushatës dhe për vetë të detyre unë nuk mund të shpreh opinionet mia për asnjë kandidat si person, as për zotin Basha dhe as për zotin Selami. Por dua të them të gjë. Unë kam dëgjuar me keqardhje, ironira, keqinterpretime për zotin Selami. Unë mendoj se zoti Selami, ashtu si zoti Basha, janë 2 kandidatë potencial, janë 2 njerëz të spikatur, janë 2 personazhe të shquara publike në Shqipëri që njihen kudo në gjithë territorin e vendit, deri në fshatin më të fundit, dhe janë të denjë për të kandiduar të 2 bashkë për kryetar të Partisë Demokratike. Kush ta fitojë, këtë nuk e vendos asnjë grup i vogël njerëzish, as kongresi, se nuk shumë kongresi, po e vendos e gjithë antarësia e PD-s që voton. Dhe mendoj se antarësia e PD-s, kur të votoj, e ka mendjen e vend, e ka koshiencën, dhe do zgjidhë pikërisht atë që e konsideron zgjidhja më e mirë. Voton për çfarë? E di pse ju a pyes, unë nuk e njoh platformën zgjedhore të zotit. Të 2 platforma zgjedhore. Po nuk e kam parë kurrë. Ja të them unë. Unë supozoj që unë jam një demokrat i seksionit. Ku duhet ta gjej unë platformë? Të 2 platforma zgjedhore tash po shpalosen, kanë 2-3 ditë që kanë filluar shpalosja. Të 2 kandidatët po lëvizin nga në rrethe të ndryshme, në përdeget e PD-s, duke shpalosur në reciproke programet e tyre. Unë nuk e di, do nxjerrin në një broshurë, do shkruajnë në një platformë në shtyp, unë këtë nuk e di, i takon atyre, unë nuk e di këtë. Komisioni ku e bëj pjesë me vetëm anën teknike të zgjedhjeve, jo anën politike. Ne përcaktojmë rregullat e lojës, dokumentacionin, mënyrat, në mënyrë që zgjedhjet janë sa më demokratike dhe transparente. Pse u refuzua kandidimi i zotit Patozi? Unë nuk di të refuzuan një kandidim, unë di që u paraqitën 2 kandidatura, ishin 10 kandidatura të tjera, jo 2, të jemi realist. Dhe Patozi ishte? Jo, nuk ishte, zoti Patozi ishe thënë njerë që do jem pasaj ishte të rrequr, dhe pasaj u lanë 2 kandidatura. Pse u lanë 2 kandidatura vetëm këtu? Jo se nuk ishe mungesë respekti për kandidaturat e tjera, absolutisht jo, përkundrazi. Ka një respekt të madh dhe për kandidaturat e ishën të tjerat, të tjerë gjithë kanë qenë aktivistë të PD-s, militantë të PD-s, por që të kandidosh për kryetar partie, do të jesh një personazh, një figurë që të njihesh nga gjithë partia. Jo vetëm nga një seksion ose nga një deg. Do të jesh një figurë që të njihesh nga gjithë Shqipëria. Pra, në këtë mënyrë, këto 2 kandidatura ishin që kishin këto statura. A njët sot zoti Selami nga gjithë... Po të kishte edhe një kandidatur tjetër që kishte këtë staturë, padyshim do ishte... A njët sot zoti Selami nga gjithë... Edhe 5 të tjera kandidatura me këtë staturë do ishin në listë. A njët sot zoti Selami nga gjithë... Unë mendoj që si Basha, si Selami, janë 2 kandidatura që njihen nga të gjithë hapësira e Partisë Demokratike, jo vetëm hapësira e Partisë Demokratike, të 2 bashkë njihen nga gjithë hapësira e vendit. Je i sigurt për zotin Selami? Unë jam i sigurt për 2 bashkë. Jo, po flas për zotin Selami. Nuk bëj ndarje sot. Ti jemi kështu të pastër. Unë flas për nuk po e kap dot doktor Shehun sot. Vetë pozicioni im që kam në këtë zgjedhje më imponon të jem në këto linja. Dakor. Mirë. Po ju lehtësojnë çik pozitën tani po merremi me. Nuk parandove fare. Jenë çik në një pozitë vështirë. Jo, nuk kam fare pozitë vështirë. Unë përgjigjem qartësisht. Dakor. Zoja Topalli thot diku se ndjen neveri për atë grup që mbështet Bashën. Nuk besoj se e ka dhe për ju apo jo. Nuk e di. Unë nuk bëj komente për deklaratat e kolegëve të mi. Unë nuk ndjej neveri për kërkënd, as për ata që mbështesin Bashën, as për ata që mbështesin Selamin, as për ata që nuk mbështesin asnjërin. Unë të gjithë i konsideroj kolegë dhe mendoj që të bashkëpunojmë së bashku nesër në një opozitë
mjaft aktive, mjaft determinuese kundër kësaj qeverise që duhet mi gjithmonë, me keqe se shka qenë 4 vjeçarin e kaluar. Zoti Shehu, nga vjen gjithë kjo gjuhë e urrejtjes së disa prej personazheve, si zoti Topalli, zoti Imami, nga lindi kjo? Çfarë janë këta të zhgënjur, janë këta apo e kanë parë që po i wikin privilegjet, po kthehen? Unë nuk dua të komentoj asnjë deklaratë. Po diçka do komentosh, zoti Shehu, sepse ju kam tritur që të... E keni gabim, unë nuk komentoj asnjë deklaratë. Dakor. Këto gjëra është mirë të pyesni atyre që kanë bërë. Sigurisht. Një sekond. Këto gjëra është mirë të pyesni atyre që bëjnë këto deklaratat. Unë nuk merrem me të. Po unë them vetëm gjë. Që unë realisht i konsideroj të jo produktive dhe negative ato deklarata që bëhen dhe që kalojnë një cak etik dhe një cak mungese respekti ndaj njëri tjetrit. Ne duhet të jemi kritik ndaj njëri tjetrit, mund të pëlqejmë njëra apo tjetrin, por gjithmonë duhet të ruajmë respektin ndaj njëri tjetrit. Kjo është thelbësore. Po e bëm të gjë, do jemi nesër fituar. Po se bëm të gjë, rrezikohemi më shumë nesër se sot. Këta po ndalim që gjatë të ky grupi, të ky grupimi, që si duash, të këta kontrasit që thotë Polo. Çfarë përfaqësojnë? Janë pjesa konservatore sot e PD-s? Është një rrymë e vjetër, janë të pakënaqurit, janë ata që kanë humbur privilegjet, zoti Shehu, besoj se një definicion do ma japësh. Jo, nuk jap asnjë definicion. As edhe për këtë nuk ma jep. Çdo njeri në PD, në kryesi, në Shiu Kombëtar, i vjetër, i ri, ka të drejtën të marrë pozicionet politike të tij në një moment, sidomos në momente të cilat janë momente edhe emocionalisht të ngarkuara, mbasi humbi Partisë Demokratike, momente kur disa kolegë nuk janë në parlament, ajo padyshim psikologjikisht influencon të shumë kolegë, me drejt apo pa drejt, nuk hyn në të koment fare, por që dhe padyshim krijohet në një ambient më i ndezur se ç'duhet. Unë shpresoj, unë besoj dhe gjykoj që ky ambient i ndezur shumë shpejt të hyjë në një linjë normale, sinkrone të marrëdhënieve tona, edhe me objeksionet që mund të kemi ndaj njëri tjetrit, edhe me vërejtjet që mund të kemi ndaj njëri tjetrit, edhe me mungesën e dashurisë thonjza që mund të kemi ndaj njëri tjetrit, prapë se prapë, unë mendoj se të gjithë bashkë të kuptojmë që duhet të jetojmë së bashku në familjen quhet Partia Demokratike. Zoti Shehu, a kanë punuar ky grup kundër Partisë Demokratike para dhe gjatë fushatës së PD-s? Unë nuk merrem me teori konspiracionesh. Këtë e ka thënë zoti Basha. Këtë e ka thënë vetë zoti Basha. Unë tashim pyete mua. Tashim më pyete mua. Unë nuk merrem me teori konspiracionesh. Unë e thash, ka ardhur momenti që neve të shikojmë më shumë se kaq. Shikojmë për të nesërmen mbas zgjedhjes kryetarit. Për gjithë mekanizmat për të qenë së bashku. Po e bëm të punë, ta dish do jemi fituar të gjithë. Dakor. Nëse zoti Basha fiton në 22 korrik, ai do të jetë kryetari de jure e Partisë Demokratike, por shikoj një ditë një intervistë të zotit Mustafaj që tha nuk do të ketë legitimitetin e kryetarit. Unë jam i bindur që kushdo që fitojë 22 korrik, do ketë legitimitetin e plotë të kryetarit, do jetë kryetari i Partisë Demokratike, do udhëheqë Partinë Demokratike në betejat e ardhshme dhe jam i bindur që kushdo që zgjidhet kryetari i Partisë Demokratike do të bëjë të gjitha përpjekjet maksimale për të bashkuar të gjitha potencialet e vjetra, të reja, të ardhshme të Partisë Demokratike në familjen tonë që quhet Partia Demokratike. Absolutisht jam i bindur që kushdo që do bëjë të punë. Ne të gjithë do ndihmojmë pikërisht në këtë gjë. Unë personalisht do ndihmoj forcisht në këtë gjë që Partia Demokratike të jetë e bashkuar. Shiko, Partia Demokratike ka kaluar edhe momente të tilla, edhe në kohë të vjetë, edhe në kohë të kaluara dhe prapë është ribashkuar. Ne u ribashkuam, thrasim kështu, edhe me ata që në gjuhet me push në theshatën disa herë. Dhe më thënë, timi kështu. Po, ishte Sali Berisha. Pa dushim. Dhe Sali Berisha është dhe sot. është dhe sështë. Je i sigurt për këtë dhe është dhe sështë? Shiko, unë nuk mendoj se roli i Sali Berishës ka mbaruar. Po pse heshtë Berisha? Ai, sepse pa dushim, ai ishin personalitet, ai ishin figurë e madhe, që ka një influencë dhe një prestigjë të madh, jo vetëm i Partisë Demokratike. Unë kam thënë, e them qartësisht që jo për në gjë, por edhe në Shqipëri, edhe në rajon, ka qenë dhe është një faktor për mua stabilizues edhe për rajonin. Pra, unë mendoj se ai është një personalitet që do vazhdoj të luajë një rol pozitiv, jo vetëm për PD-n, por dhe shumë më gjerë se PD-ja. Atëherë pse nuk flet doktor Berisha? Atë di ai vet. Ai di vet veprimet e tij, momentet e tij, gjykimet e tij, absolutisht dhe gjykon vet kur janë momentet që duhet të reagojë dhe kur duhet të reagojë. Por jam i bindur që ai mendon gjithmonë në lidhje me këtë çështje për realizimin e një bashkimi
dhe për forcimin e një kohezionit të plot të Partisë Demokratike. Shumë njohës Partisë Demokratike, analistë thonë se zgjedhja e zotit Basha, kryetar Partisë Demokratike, duket se do t'i shkoj për shtatë zotit Rama dhe mund t'i zgjasë ati mandatin. E ndani ju këtë mendim? Unë them që kushdo që zgjedhet nga dy kandidatët, thash, unë nuk bëj dot asnjë diferencim edhe për momentin, për pozicionin që kam në komision. Kushdo që zgjedhet nga dy kandidatët, nuk do t'i shkoj fare për shtatë zotit Rama. Por përkundër do të një opozitor i fortë, aktiv, energjik, ndaj qeverisjes 4 vjeçare të ardhshme, unë besoj që nuk do të 4 vjeçare, të zotit Rama, e cila jemi bindur që për shumë arsye do t'jetë edhe më negative, edhe më vicioze se ajo që kaloi. Pra do ketë shumë hapësira për bërë një luftë të ashpër opozitare dhe për të krijuar një blok të madh opozitar për të krijuar në Shqipëri sa më shpejt ndryshimet e ardhshme. Zoti Shehu, ndoshta pyetja është pak e vjetruar, por gjithsesi nuk më kon t'ja bëj për punën e listave. Si shpjegohet çoroditja që ndodhi me listat tuaja? Unë nuk dua të bëj komente për këtë çështje. As për këtë s'doni të bëni komente? Ato lista. Zoti Shehu vjen keq, po bëni asnjë koment, unë nuk kam thritur që ne të komentojmë. Ato lista i mori përsi. Janë prerogativi kryetarit. Për dhe i bëri kryetari i Partisë Demokratike. Kryetari i Partisë Demokratike sot është në garë për kandidat dhe unë e thashë përpara që nuk hyj dhe nuk analizoj asnjë veprim të dy kandidatëve, qoftë për të mirë, qoftë për të keq. Mendoni se këto lloj lista nuk kanë ndikuar në humbjen e PD-s? Unë mendoj që në humbjen e PD-s kanë ndikuar shumë faktorë. Përveç atyre, po jemi ke lista. Shumë faktorë të brendshëm, mund të ketë elemente të listës që kanë ndikuar, siç ka gjithmonë, listat mund të kenë probleme, por kanë shumë faktorë të brendshëm të Partisë Demokratike, të cilat kanë ndikuar, siç thash, faktor organizativ, faktor fiktiv, faktor që lidhet me fushatën, faktor që mund të lidhet me listat, faktor që mund të lidhet me mënyrën e prezantimit të programit, sepse realisht e kishim program shkëlqyer. E them me bindet plot. Një program të shkëlqyer, kur pala tjetër nuk kishte program fare, realisht isha kjo gjë. Për mënyrën se si ne ndoshta duhet të kishim afrontuar më mirë dhunën që u bë, shitblerjen e votave, që megjithëse bëm të gjitha përpjekjet për ta afrontuar, edhe arritëm ta bëjmë shumë të qartë para gjithë opinionit publik dhe bëshëm rrezikun që vinte nga shitblerja e votave, nga kanabisi, nga keqpërdorimi i administratës. Por ka që arrit, ti jemi realist. Kjo janë probleme që lidhen me ne, ashtu si janë probleme pastaj tjera që lidhen me ambientin tërësi ku zhvilluan zgjedhjet. Është sot në nivelin më të ulët partiu, e njofti mirë Partinë Demokratike, është sot në nivelin më të ulët të saj në historikun e 27 viteve. Padyshim, Partia Demokratike nga kjo zgjedhje doli në një nivel të ulët të saj, do të jemi qartësisht, doli me një rezultat që ne nuk e pritshim, unë duhet të janë shumë i sinqert. Unë nuk isha nga ata që mendoja që ne do fitonim të zgjedhje, them drejt, unë nuk e gjykoja, nuk mendoja për të gjë, për shumë arsye, se i dija këto probleme. Padyshim, ky rezultat ishte më negativ nga i pritshmi, ku kanë influencuar shumë faktorë, por mos harrojmë se Partia Demokratike ka në boshtin e saj, ka në genin e saj një forcë rikuperuese të jashtëzakonshme. Cila është kjo? Të pallogaritshme. Cila është? Që e ka provuar në momentet më të vështira të saj dhe pastaj mënyra si rikuperuar ka qenë e shkëlqyer. Prandaj, në një moment kur ne kemi përballë një pushtet të stërmadh, të rrëmbyer pa të drejtë, sepse vetë procesi nuk është demokratik, dhe në moment tjetër kur kemi në anë tjetër përballë Partinë Demokratike me vlerat e saj morale dhe me forcën ligjëruese, unë gjykoj dhe mendoj që në Shqipëri asnjë nuk do të habite nëse ndryshimet do të mundohen shumë shpejt nga shpendojmë. Zoti Shehu, pse mbështesni ju zotin Basha? Unë nuk mbështes as zotin Basha, as zotin Selami. Unë e thash pak përpara, unë jam antar i komisionit që merret me organizimin e votimit dhe jam i bërë rezervuar nga të gjithë. Unë mbështes një proces zgjedhor të drejtë, transparent, demokratik dhe për këtë po punoj së bashku me kolegët e mi, me zotin Gjana dhe me tjerë që jemi në komision për të ndërtuar gjithë infrastrukturën e nevojshme që ky proces të jetë me gjithmonë pa asnjë tëmet në veten e tij dhe të japi rezultat atë rezultati i tij të jetë në përputhje të plotë me vullnetin e antarësisë që do votoj. Nëse juve keni qenë kryetar, nëse do të ishit në pozicionin e zotit Basha, do ta kishit dhënë dorëheqjen dhe do të hynit në një garë i barabartë me zotin? Është një shiko. Po ju apës juve, po jo. Është një pyetje që nuk bëhet. Po ju a bëj juve tani. Në çdo moment rrethanet të ndryshme, gjykimet të ndryshme, mënyra e perceptimit është e ndryshëm,
vendimarrje ndryshme, janë shumë faktorë që të bëjnë të marrin vendim. Po unë mendoj se vendimi i zotit Basha për ngrirjen, për shkarkimin nga vetëti të gjithë funksioneve ekzekutive që për mos interferuar në fushatën, në pjesën zgjedhore, dhe sepse ai që vendos kandidonte, ishte për mua një qëndrim racional, normal, dhe nuk jep asnjë dëm, asnjë interferencë nuk krijon në procesin zgjedhor të brendshëm të Partisë Demokratike. Dakord. Ke ndonjë merak tjetër përpara se të falenderoj? Jo, besoj se tham të gjitha. Si do të jetë gara 22-shit e parashikon do të jetë normal. E para do të marrin pjesë, jo, pyetja është kjo, do të marrin pjesë demokratët votojnë? Po do marrin, patjetër. Unë besoj që demokratët do marrin pjesë, kanë interes të marrin pjesë, kanë interes të shprehin mendimin e tyre me votën e fshehtë atë ditë dhe të japin kështu kontributin e tyre dhe të influencojnë në zgjedhjen kryetarit të ardhshëm të Partisë Demokratike. Si është sot një demokrat? Jam kurioz. I mërzitur? Absolutisht. Ja të them unë. Është i mërzitur. I çoroditur? Po, edhe momenti çoroditur, jo, edhe momenti çoroditur ka, është normal në këto momente. Por unë mendoj se shumë shpejt po kalojnë këto gjëra dhe vetë kjo fushatë influencon për të thelluar mendjen, për të filluar të rimendohet, për të ardhmen. Okej. Dhe ndërmerrimi për të ardhmen sjell përsëri ribashkim, konsolidim dhe solidaritet midis nesh. Zoti Basha, sot në PD ka më shumë armiq se sa miq? Këtë do të tregoj rezultati votimit datës 20 të korrik. Tritan, falenderoj fort që ishte me mua sot edhe mbi të gjitha për këtë analizë që ju i bët partisë që juve njihni kaq mirë. Unë jo rastësisht ju zgjodha juve për të ndarë disa mendime. Unë stopohem këtu, rikthehem pas pak çastesh, pas një hapësire shkurtër publicitare. Do merrem me një panel që nuk ka fare lidhje me politikën, aq më tepër me PD-n, por ka lidhje me një botë tjetër, me një botë magjishme. Dhe bota magjishme vjen nga pasarelat e miseve, një mis pritet të vinë këto çaste publicitet.